pse Hamburgu duhet të jetë destinacioni juaj i ardhshëm. Në zemrën e Gjermanisë, qyteti i Hamburgut pret me krahët hapur çdo vizitor që dëshiron të eksplorojë bukuritë e tij. Një nga arsyet kryesore për të vizituar Hamburgun është porti i tij i famshëm, porti më i madh në Gjermani. Ndërtesat historike dhe arkitektura moderne bashkëjetojnë në harmoni, duke krijuar një peizazh urban unik dhe tërheqës për të gjithë. Hamburgu njihet si qyteti i urave, me më shumë se 2.500 ura, ofron pamje mahnitëse dhe vend ndodhje për fotograf. Kultura e pasur muzikore, me sallat e saj koncertale botërore si Elbphilharmonie, tërheq dashamirës të muzikës nga gjithë bota. Për dashamirësit e artit dhe historisë, muzeet e Hamburgut ofrojnë një udhëtim përmes kohës dhe kulturave të ndryshme. Në fund, ushimi i shijshëm dhe tregjet lokale ju ftojnë të shijoni ëmbëlsira dhe pjata tradicionale, duke përfunduar udhëtimin tuaj magjik në Hamburg.